financuar zyrtarisht nga shërbimet vendeve partner. Dhe un i kam denoncuar ato publikisht. Por tani rezulton se pronar kryesor në letra, në dokumenta i kompanisë incineratorit të Tiranës është Bruno Preseci, i cili në fakt ka për ortak një kompani për cilën thuhet se është po e ti. Po e ti. Pra, në dokumenta ai figuron ortak me 43%, por duke patur parasysh se kompania tjetër italiane thuhet se është po e ti, ai shkon në një 80% aksioner i kompanisë Elion Velis. Italiani që u hetua këtu, Gabriele u arrestua, u hetua, u denua 2 vite, duke i thënë se denohë është pa faj. Dhe ajo që është kulmore, është se Gabrielit i bën një ekspulso, 5 vite nuk ka drejt të futet në Shqipëri. E kuptoni ju vetë se Gabrieli është dishpitari i të gjithë aktivitetit të mafjes të mërshme Rama Velia Preseci. Gabriele din çdo gjë. Si çdin shoferi i tij Miljad Lopa. Miljadi në fakt është konfident i Brunos. Miljadi. Miljadi është një qytetar shqiptar që udhton disa herë në muaj në Teheran. Miljadi është fluent në farsi dhe është inxhinier elektronik. Por ka bërë shoferin e Gabrielis. Mafia funksionon si një organizat, ju i dini vetë, me rregulla shumë të veçanta. Gabriele, më fani, Miljadi me Ersin kishë një shtëpi bari gjigande dhe janë gjithë dokumentat për te, për shtëpinë e barit. Të gjitha këto u mbyllën duke përzën Gabrielin nga Shqipëria. Por, Gabrielit din shumë, incineratori i çmontuar në Konstancë dhe i sjellur në Shqipëri, një lloj siç ishte i Elbasanit, nuk është i Elbasanit këtu Konstancë, jo, është tjetër, Elbasanit është marrë tjetër punë. Është hekurishte, si këtu. Tani Elbasanit s'punon më. Hapen tender për 4 milion euro tjetër.
sepse ai ishte i çmontur diku se ku ishte në Ticino apo se ku ishte si tu tha, por nuk mund të them me saktësi. Tani na del se këtë tjetrin e fshehin për shkak të Gabrieles. Nuk tregojnë se ku është ky. Pra, Erjon Veliaj merë në kundërshtim flagrant me kontratën me 29 euro një ton ple ta ton qytetar shqiptar, qytetar të Tiranës, në një kohë kur kjo tarif është për djegin e tyre. Nuk digjet as dhe një ton i vetëm, parati ndanë me Bruno Presecin dhe me Iranjant. Por ekzistojnë dyshime shumë të forta se Erjon Veliaj, Miljard Lopa, Bruno Preseci riciklojnë parat të pasdaran dhe të kompanisë gardës revolucionare të Iranit. Basi Ali Ali Abadi është një ish komandër, komandant, më fani, i gardës revolucionare dhe tani si për Mars Iran